Në këtë 8 prill, ku shënohet edhe dita ndërkombëtare e romëve, e rëndësishme për këtë komunitet është ndërgjegjësimi i shoqërisë mbi sfidat që kalon komuniteti rom në mbar botën. Në qytetin e Korçës, në lagjen Kulla e Hirit, jetojnë prej vitesh mijë anëtarë të komunitetit rom dhe egjiptian. Pjesa më e madhe e tyre vuajnë mungesën e një vendi pune, respektimin e të drejtave, por edhe mungesën e një strehe për të jetuar, pasi kushtet ku jetojnë janë tmerrsisht të vështira. Avni Kallo, kryetari i shoqatës së këtij komuniteti në ditën ndërkombëtare të romëve, edhe një herë tjetër ka kërkuar mbështetjen e pushtetit lokal për këtë komunitet, që gjatë viteve të fundit për shkak të kushteve të vështira kanë qenë të detyruar të braktisin qytetin e Korçës. Nuk kanë kushtet për të jetuar në radhë parë. Jam pa punë, pas të e i më shumë, venën në përzyrat në pratoja, jo s'kemi, do me thëmë punë, do t'ju gjemë, këte ande, e o detyrojnë ata, ikit, se me 30.000 lekë asistent nuk mbahet shtëpia. Në një ditë si kjo, duhet e ishin të gjithë bashkë për të protestuar, thekson më tej kryetari i shoqatës së romëve. Ma më intereson të bëja protestën, të ngrinja problematikën e komitetit të rëmë, do më dhe në që ka një ku papunësia, do më dhe në dhe të tjera, dhe ka një ku ga Shqipëria. Për në edhe shteti duhet të shikoj mirë këtë që të punësoj komitetit të rëmë, se mos ikin poshte për pjetë. Në qytetin e Korçës, burime jo zyrtare bëjnë të ditur se jetojnë më shumë se 22.000 banorë të komunitetit rom dhe egjiptian. Çdo vit në 8 prill sillet në vëmendje historia, tradita dhe kultura e këtij komuniteti.